Pasi shpëtoj nga vetvarja në numrin e kaluar, rikthehet Julian Deda. Hajde Juli, me vrap, me vrap, me vrap, këtu s'ke. Me vrap, me vrap, me vrap. Më diqo tani. Juli, Juli, vërtet pa fali Cubi shpëtove, nuk të dha divorcë, po se që kam një fri që do të ndodhin caj gjera, po për momenti nuk po t'jap detaje. Je në shpinë tënde, Cubi ka dalë prej 4 orësh, okay. Se ku ka shkuar nuk e dim, po që të thot lajo të zimoj do të gjera mund të ndodhi. Qarë më the mërëtur janë këshu? Më bërë një lëmsh mërëtur janë që zdi, nuk ka qeverit asë gjithë. Tani, do vi dikush që ka probleme shumë serioze me ty. Në faktu i ka ta më me ty, po kjo është të merë, është një telenovel që unë nuk guxoj do të ta tërgoj, sepse është shumë dramë dhe nuk dua ta marrësh nga unë vetë. Do flas spanisht? Do flas spanisht? Jo, do flas shqip, po historia është shumë e dhimbshme. Kështu që po lejoj atë të ta tërgoj ajo se çall ke, ja kam thënë asaj përpara çfarë do ndodhi. Zoja e zotrin, ajo që ka hall të madh me Julin sot i bashkon halli. Mariza Ekonomi. Mariza, thuhet se gruaja e Julit ka qenë burrin tënd më gjan. Okej. Okay. Ua, Mariza, këngëtarja e preferuar e grua sime. Po, zote madhe, Që kemi, Mariza? Zote madhe. Ma thiri që ka të gruan të ndë këtu. Ma thiri që të mërshme, të mërshme, të mërshme, të mërshme. O, Cubi! E të mërshme. O, ma më falë caro, për së shkimi, nuk është ti, Cubi. E të mërshme, e të mërshme. Se të mërshme, Mariza? Ajo të do shumë ty, vdes për ty. E të mërshme! Në pëse mi Mariza, ajo dhe ti pre damarë për ty! Qa ka ndodhë me? Ore, ne të dyve, ne të dyve. Ne të dyve? Ne. Ne, ne mua dhe ty? Po. Na ka rëmë bomba. Po kume, po ku s'tjo farë aty, ku nëra bomba të dyve? Apo në dyve në ndryshër të dy bomba këtë balë. Dhe gjokëto. Po e kape atë gruan tënde. Ne, se e kam kapu një parë. Edhe po e pash afer ati burit tim. E di që atë të bëja për jo? E që do t'i bëja për jo? Do është kula të flokët, u bëja jo. Ka ishë për tema, nuk gudëson një femër që të ketë një burë të bukur si puna e burit tim, se të marrë femëra të burit tim. Kush e ka burit tënd, kjo femëra bukur, kush është? A, o, ti, o, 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 po që po ka mërë, po s'kam burë më ti. A, o, o, po e me, grua ime do burin tënd. E, Cubi, burin tënd. E nga smon burin tënd. E nga smon burin tënd, Cubi. Po, po, më shoku, ajo, po, Cubi, ajo, po, qelpsira. Po, po. O, qelpsire e dreqi, po ti pse le burin dali ashtë? A do t'i ku ashtë e se grusë të ndet vija, po jo? Po së shme këtu, nuk është të farë. Po ku ashtë, pra, ku ashtë? Gjom, do këtë vikë me takuj në i shok. Nese, shpresoj, shpresoj. Ha. I thashtë një, kene shok jom, ta. Nese, shpresoj, mos s'kem bërë në një gjë këshu, t'jen vetëm akoma të të. Ja, një Cubit bëj gjë, ja. Nuk e mendon, ha? Pa ja me ashtu ta, ashtu është talë me mujë 10 vjetës, ma galon akoma, qa. E, po ta dhe jo, që... Albano, ke ndjekur Marizën, ajo duhet të mbaj përgjësi për veprimet e burit të saj. Ke diçka personale me të. Dëgjo këtu ti. Por dhe të në skengur këndon, Mariza Ekonomi. Të ndo që a këm ka afro këtu. Se si jam mësuar të prek femra me dorë. Në regu, të lutem shumë. Të lutem shumë. I qoq. Më nga cmon. Nga cmon. Thel, gruan. U! More vesh apo jo? Ej! Bacanak! Nuk po marrë vesh asë një gjë këtu, a? Nuk shuem i bacanak. Miku, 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 truri, ose gruaja ime. Dhe buri kësaj që... Buri... A, do me thëmë buri kësaj dhe me gruan tënë dhe me gruan time. Jemi bacanak. Ose jemi bacanak, jemi thjesht kornuto. Sot i madhe, sot. Ua! Që bëm këshu gjamë? Ua, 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 ua. Më falë ma edhe njerë mërë vlatë, e shi vjenë kjo. Dhe më thotë që gëburi im, u s'kam burë, e thashtë njerë që s'kam burë. Pasaj, më falë, gruaja ime shkon me burin tëmë, po që ke burë ti? Ke burë ti, mos do të ri. Jo mërë vlatë, unë kam grua. A, ke grua, po pëse shkon me grua ti? I ke grua, po. I kemi sa për numër, se na i sjaro ka buri kësaj. Që po e kapa, Më falë, po e vrasë fare! Më falë, po... Pa jo gruaja jote kur vjen, apo? Po ku se di kur vjen, më falë... Më falë, më ti, o zonjë, o zonjë. Mirë buri jote, sjaro ka gratona, ty kush të sjaron?
ja pra kërim shojsh dhe më sharo dhe mua, se... Qikat, qikat, djallis, sharo kusim... Kari kusin mërë mua, që mbushet ka shpesh! Qar bën mërë jam? Ne njerë një jam dhe low bateri, kë fab direksis! Fast charger! Kam 15 vjet i martuar me gruan time dhe një fjalë të keqe nuk më ka thënë. Dhe sigur ka dalë kimë një ku jo. Ma ka bërë super veritën. Po do e vras fare. Ta dish apo jo? O do vras atë? O do vras ti? Fal, më fal. Bacana ki dashur. A mund ta vras edhe un pak fare? Ore s'keni punë me burrin tim juve se me burrin tënd. Eliona, kjo është Albanos kërkon të hymi distejë dhe të dashurit tënd. Po, kjo një dashur dhe një herë po them, blidh burrin përpara se të të mbledhun ty. Përshëndetje, më falni për shqetësimin. Kush nga ju të tre është Albano? Ky s'është. Ja, ky është. Unë jam urdhëror çakishe. Një sekond, lutem. Po, patjetër, vjen keq. E zeza unë që më ka gjetur. S'të ka gjetë, më i dojnë. Më fal, më vjen shumë zor që po ta them dhe shumë tur, po ajo grua jo... Më mëra kërko lek. Po jo, mëre jo që... Ajo grua jo të është duke më prishur lumëturin. Është duke më prishur... Grua ime të prishur lumëturin? Po, ajo grua jo të. Se? I vardiset si dreqja ti mashkullit e jetës time. Bëj diçka të lutem se ndryshe unë nuk di se çfarë do bëj. Unë nuk di ç'të bëj. Unë jam Senca, u të djeg shtëpinë pastaj. Marvin, unë nuk di ç'bëj, ç'mendem, nuk di ç'bëj. Mos shpisë, u baxhana si mer plesta fi se shpie plakës, po. Po bëj diçka pra, të lutem bëj diçka. Gruaja ime nga smoka burrin tënd. Po. Fal. I flirton apo? More. Tani ç'të them, unë. Po, more. O, Baxhanak, e paske gruan me dy gryka e paske. Merë. O, vla, gratë të gjithë keme me tre gryka, jo me dy, po. Puna është të e garën sa i tines. A, vaj se keni gra këtu, mos pisa më përgjë. Po, këta përgjë në gjithë gjithë gjithë. Përga me shtat koka e gratë. Jo, me shtat koka e paska burin. Kjo, kjo paska burin me shtat koka. Moj, vajzë, a jeni sigur, edhe njerë, a mund të asjari pak situatë e më falë. Vjen vajza dhe më thot mua që grua jote me prejk burin. Dhe buri kësajt nga smokër kish grua në Baxhanakut. Dhe gruja e Baxhanakut nga smokër kish edhe i bur tjetën që nga qekër kish. Moj vajz, ti me ke jeti vajz. Si me ke jamu, me të dashurin ti jamu. Së dashurin jote, me dashurin jote. Ore, më falj të rosa, nuk më dele sapi. Kdo me sëmë posua ti që i dashur jote. Bëga seks me grua në tine, po ma thua shqipë. Po me këje të dashur, stili wanderin që nuk shikon. Si mu të të trastoj ty me fotullën ti, me fotulla i me është një metër, a madhë. Ha, more, o! E të mërshme. Nuk e di kjo është skandalose, unë po erdi këtu a i, nuk e di qa do i bëja. Supi, ti e di nulli në punë. Kja ardhë për të pini një kopë për një shokë të rivë i sjanin. Ja, do të amendoj që mund t'i bëja. Ishte vërdet. Zëmër! Shpirt! O, burri! O, zemra, home zemra! I sekund, mi Mariza, ua gruja, ua gruja! O, zëmër, po ti ke filluar parti pa mua? O, parti këtu! Stop, parti i satëme. Tu nuk ka parti. Afroni pak afroni. Ma sole në shpi, kavanozin e... Me qelpsirë brënda, e? Këte jaranë këtu. Jo, kë nuk është jaranë, është visjani, burim. Buri. A, kë që nga në parka me 7 gryka. Kë që nga kërcedra me 7 kokë. Ne, si e ka jo. Më falë. Tijaj, do me thënë. Jo. E? Jo, të lutëm. Tijaj, mos prak me dorë. Lutëm. Ta sjarojmë pa shërë, të lutëm. E disa të bëjmë. Lutëm. Jo. Po pse ikën? Baje, moj vajzë, baje! Ja, pasher. I që duartun! Te heq duartun! Heq është pra duart! Qa ka ajo? Në ki për, Baxhanak, në ki për! Më falë, hajde këtua. Hajde, ulu. Ulu ti zotri këtu. Të lutëm, ulu. Ulu si shmi tënde, ja ke morë dorë, ulu. Më falë, ajde ti. Ullem dhe unë afer ti. A ka mu ci ullu? Ta shi që ta sëqarojmë situatën pak. Pa. Më moj vajs, ta shi vjen ti këtu, vjen kjo këtu, më thot që grua e ime, nga thmon burin e kësaj që është këtu me kapele, këtë qëpësir me uturak në kokë. Pastaj vjen këtu dhe i thot kësaj që mbaje ti burin së da nga smoka gruan. Vjen kjo dhe i thot që grua këti nga smoka burin kësaj. E dashurin ti. O plak, një pyjtje ka mu këtu. Kush mundi një ti marvda?
Unë jam dashnori, kjo është Diko. Diko, e? Diko, ja. O cumë, kur të thrasin Diko, ty, Milali? Po kështu ja kam të nëmërin këti, më zemër. Diko. Se kur jemi në shtratë, kjo më thotë, o, dashnori, dhe më, o, Diko. Më falë më vla, qaj e kejti këte, më zëti? Këmo? Këte, këte, këte. Kjo është gruja, gruja, mire. Falë, po kjo? Gruja, gruja. Kjo është dyshi. Shoqja ime. Po kjo? Kjo është, nuk e njohate. Oh, smjef. More pler, more monster, po ti kishe grua këtu, pa ne s'fola unë, pa ne s'fola të thoja që jam e dashura jote, po miket pak të më thoje, s'më njëf të fare ti mua, po e arxova miket me atë moj, se s'më njëf ti mua. Pler. Të me thënë, edhe ty të pas ka s'qaruar. Ty. Që ka djali grushin. Morë do këllë më fali që këtë morëve. Ore na s'qaruar, ku shi e ti morëva? Unë jam nana, oze, mos më tregoti mu. Kushe, more? A to arme pick-up. Po, trego nanë mërë, do tri mërë. Nanë, trego mu. Kushe ti? Unë, kushtrimi, gëzojmë. O, kushtrim, oj, mo! Mu një faci, unë për te jam bo nana, mërë plak. Ose, unë ma djenë dasëm, kur jam martu, kam vënd filmimin të... E, e, e! A vashë, ka dhe jake këtu? Ka vashë, plak, e... Më falj, më falj i sekund, më falj i sekund. Kam i propozim. E, mërë. O, si ta bëri zemra të shkosh me grua në time, mërë buri dhe jo. A shkojt me grua në time? Jam nana. Grua ja... Nuk e di, do me thëmë. Kjo është grua e me fotulla. Se si ke vajt me këtë vla, nuk e di. Falj, do kem qeni pira ditë. Nuk baj më në gjë, më morën, pek! Kam qeni deur! Laje o gëzim! Hajde të shurë gjendë shpi. Zoja dhe zotrin, në apartamentin 2XT, Mariza Ikonomi! Bravo! E, Mariza, mosik, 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 me aktore të gjitha pjen fut, Ali Andrea, futu dhe ti në skemë. Laje o gëzim, laje o gëzim, laje o gëzim. Ate Mariza, urdo Mariza, urdo se këndojmë ne tashi, ne këndojmë tashi, ja, si që bënd ti në jetë. O, zotin ma, laje o gëzim. Pristi, pristi. Pristi, pristi edhe pak. Behari shpejt do vi. Pristi, pristi. Pristi edhe pak. Djeli byqën doja unë zi. Sunshine, sunshine reggae. Do prishni lekte vitit në dhërmi. Sunshine, sunshine reggae. Do i dinjer borgje, se në behar srini do të në shpi. Vjen behari, në jallë do plasi bari. Në gjiro kastër, u vrabin bashi. Mo pa lidhjes. Falë. Imbashi. Falë, se nga tro. Prismi se vjen behari. Jani nësë qipa në sytë. O, alë që në nërë. Qa ke morë për? A i ke morë i lashtë sotë dhe. Okej. Soja zotri, kështë apartamentin 2XT dhe për të javë në takojmi të martën e arqme në ekranin e Vision Plus dhe një adere kalofshi një javë sa më të mirë dhe me sa më shumë busjeshe nga vëndi ku e qeshur a shkull. Ciao!